Përshëndetje në zënës të dashur, mirë se po takohemi sërish me mua mësu si në artan bislimi, së bashku, pra do të zhvillojmë lëndën në Shqipe. Pra, të dashur në zënës, njësia për sëtë është pjesët kryesore të fjalisë. Rezultatet e lëndës mësimore identifikon pjesët kryesore të fjalisë. Burimi gjuha Shqipe 3, faqe 49. Pra, ju lusë të hapim libra të faqe 49, dhe shtrojmë. Qëpar për shofim? Për dy fjali. E para, në ata po afrohet, pik, drita e ditës tretët dal nga dal, pik. Pra, kemi dy fjali dëftore, Për kë flitet në këto fjali? Qfarë thuet për natën dhe dritën e ditës? Kush pa afrohet të dashën zënes? Nata. Gjëbën nata. Po afrohet. pra të dashën zënës, nata është krye fjala në këtë fjali, apo grupi emror. Po afrohet është kalëzuesi, apo grupi foljor. Pra, fjalia ka dy grupe kryesore, grupin emëror, apo kryefjallën, dhe grupin foljor, apo kaluzuesin. Grupi i kryefjallës të regon se për kë flitet mund të jetë vetëm një emër dërsa grupi foljor ose kalëzuesi të regon qëfar bëjmë ose qëfar jemi. Gjithmon, indërtuar rreth një folje. Ushtimi nëmër një, në nënvizoni me një vi grupët emrore dhe me dy vija grupët foljore. Pra, me një vi, duhet të nënvizojmë kryefjallën dhe me dy vija të nënvizojmë kalzuasin. E para, nata. Për gjetur kryefjallën, e dim që e gjajmë me pytjen kush. Këtë rast, kush, nata. Pra, është kryefjallë dhe nënvizojmë me një vi. Për gjetur kalëzuesin, apo grupin foljorë, e gjejmë me pyetjen ç'bën. Po ç'bën na ata? Afrohet. Prandaj e nënvizojmë me dy vija. Kemi të këtë tjetër, drita e ditës. Çfarë mendoni, a shkruaj fjalë apo kallëzues? Pra, kush pyetja? Drita e ditës, pra që nga kryo e fjallë. Po që bën drita e ditës, tretët dal nga dal, pra është kalëzuës. Kemi të këfjarëshin tjetër, tjegullat e shtëpive. Kush? Tjegullat e shtëpive. Pra është kre fjallë. Të këfjarëshat të tjerë, ju lutëm, ti nënvizoni dhe ti gjeni mënyrë vetanake. Ushtrimi nëmër 2. Qëfar të regojnë në fjalit që vijojnë fjalet me shkronja të zeza? Po fjalet me shkronja blu, qëfar të regojnë? Të shohim. Pra, ja, kemi fjalet me shkronja të zeza, dhe fjalet me shkronja blu, të gjejmë qëfar të regojnë ato. Fjallet me shronja të zeza në fjalli të regojnë grupin emror, ose krye fjallën. Ndërsa, fjallet me shronja blu në fjalli të regojnë grupin foljor, ose kalëzvuesin. ushtrimi numër 3 dhe 4 provoni të zgjidhni në fletore të uaja. Të dashën zënës, kjo ishte njësia për sëtë, miru pafshim në njësi e radhës.